Pesë gjëra apo çështje i kemi mbështetur në mënyrë të theksuar në mandatin tonë të kaluar. E këto i kemi mbështetur pikërisht për shkak se kanë qenë të anashkaluar, kanë qenë të shpërfillur. Janë shpërfill nonat e fëmijët, prandaj u kemi dhënë shtesa nënave lehona dhe ua kemi rrit shtesat fëmijëve. Është shpërfillur veriu i Kosovës, prandaj jemi përqendruar për sundim të ligjit që ka sjellë sovranitet për shtetin, integritet për territorin dhe dinjitet për Republikën në 1/6 e tërësisë territoriale të Republikës tonë. Është lënë anash Forca e Sigurisë të Kosovës me vetëm dy lloj të armatimeve, veç me pushkë Hekler edhe me revole Glock. Edhe janë harru bujqit, sepse u është uzurpuar ara atyre prej ndërtimeve të egra. Prandaj këto pesë gjëra, çështje ku ne jemi përqendruar më së shumti, janë ato që kanë qenë të anashkaluara. Nonat, fëmijët, veriu, ushtria, bujqësia. E tash.